Përshëndetje toksor. Përshëndetje toksore. Ju sa po keni pritur në emisionin Team Live, zonë listë do të prende në TP1 pjesë të parë të emisionit. Zonë e lirë, episodi 863, sezoni 21, reagoj në rrjetet sociale, diarre dhe jo vetëm. Për qefin të uaj. Jam në studio me DJ Red, tashmë ndërkombëtarizuar. Publiku i papar, i bukur, i mrekullueshëm, ekskluziv. Shqiptar dhe arsëm 2030-ës. Ja ku janë. Jam në studio me Ermir Gjenishin. Ermir Gjenishin, pedagog në Institutin e Studimeve Europiane. Në mbrëma Gjenish, kënajsi. Por balë ti, Ilir Kulla, zonë e zotrin. Miki ti emisioni prej vitesh, miku Gjenishit, edhe pse shpesherë nuk janë dakord. Ilir Kulla e spes sigurie, tashmë njeri i medjave, prej vitesh. Operatorët, rreth automjeteve, teknikët audio-video dhe legjion mbi kokat tona, ky emision transmetohet çdo të prende live në ABC dhe ABC Radio 105 FM. Po mund të gjeni pastaj një herë, po thuaj se pambaruar, në faqen e YouTube-it Zonë e Lirë Official. Dhe ç'është kjo kravat që ke vënë sonte Kulla, një kravat komplet e pazakont, se kam parë. Bukur, është një perle pa parë. Ja t'ja tregojmë kamerës, e bukur. Me simbole masonike, nuk i ndash. Jo më shartë e botës që simbole masonike. Po le, se ka simbole poshtë ajo. Ka simbole masonike? Ka simbole në fund. Se ku i shikon, një sekund Kulla parës dhe poshtë? Jo më, që është të fundin e kravat. është një kravat e bukur e punuar me dorë edhe... është e punuar me dorë? Po, edhe ka hartën e botës, ka i qësh. Një sekund, para se të themi Ile Vremo fenomenal, Kulla, të kam pyetur njëherë në... edhe njëherë, ndoshta disa herë të kam pyetur, po se majmë ndani, gjatë ti emisioni legendar, Ilir Kulla, kush je ti në të vërtet? Dhe pyetja konkrete ka qënë, Ilir Kulla, a jeti pjesë e masonurisë botërore? Edhe me qënë qanë sa them do të, e diti se bëjmë betimi masonës. Dhe më këthën, gjithmon këtë përgjim këthën. E diti se bëjmë betimi masonës. Me litarë të koka dhe me thik të zemra, këshu që të shakër kënë unës. Që do të thotë? Edhe po t'jem së të them do të. Nuk e thua do të. Po t'jem pra me litarë të koka dhe thik të zemra. E ke përbalu se e ushtarak me formim. Unë jam ushtarak me formim, mi e këtë bëj që po t'jem që dhe... Po ka simbolik litarë të koka dhe thikat të zemra? Tika është simbolika? Trathia dënohet me vrasje, me vdekë dhe. Po mos dosha kjo ka qenë masonëria dikush me kove të erta. Po ta simbolika për cila është, me qëmë pyrë. Po tani për shumë, vazhdo në komatë të bëjnë të bëjnë të betim tani? Kjo është besimi, rritet e ritualitetin nuk ndryshon, qënë. Ata nuk është se... Masonën nuk është se ka ndojnë besim, kudha, apo jo? Ata për kundë të zi, ata nuk kanë besim. Ata betohen në liber qëjtë. Se cili si pas besimi. Se cili si pas besimi. Dhe ata në Stambol, për shumull, masonë në Stambol betohen në Kuran. Në Francë, me që ti ke studiuar në Francë, betohen në Bibël. A, të kërë betohen në Bibël? Në... Ata në Stambol, për shumull. Jo, kuptova, kuptova. Pse kësha ide në që masonë nuk kanë libje fanë me fetë? Jo, besen kuqinë supreme. Po prapo, jo në Bibël, asë në Kuran. Ta shi, besoj që është kështu. Nuk janë kundra, nuk janë kundra. Teologi niveleve të larta. Po jo, po nuk janë kundra fes masonat. Nuk është historia. Po nuk shprehen që janë propra. Shiko, besimi në përtekstet e shejta të antarësisë, antarëve të masonerisë tregon respekt për antarët vetvete, ëh? Sepse respekton identitetin e tij. Po shkojnë në kisha në xhamia. Po luftën e kanë pas mesjet me kishën, për shembull, Giordano Bruno. E pra. Po shkosh në Rom, është një shesh aty. E kanë gjetur zyrën në ish kryeministri D'Alema, ku shkoi unë ndonjëherë dal aty te. E kanë Giordano Bruno me litar mbrapa, kështu siç thash, ashtu. Se është te Turra e Druve ku është djegur, se aty te sheshi kanë është pallati inkuizicionit të sheshit dhe ai shikon për nga Vatikani, kupton? Mirë, ti bëjmë një pyetje kështu më qenë se përfitojmë gratë. Vogël fare. Jo, jo. Shpjegova simbolikën, kupton? Po, me një borbone. Një dekafeinado borbone për mua, borbone është kafe më e mirë në botë, zonja Zotrin, do ju them pas pak sepse. Një për kullën urgjent dhe një për Gjenishin Alessio. Cila është pyetja shpejt për ta? Ilir,
thjesht për ta mbyllur. Ora, thjesht puna që këto, gjitha këto masoneri, kush po bën biseda ne, thoni pushoj pak. Masonerisë kanë gjithmonë simbolet egra. Thika, sopata, litari, shigjeta. Si është puna? Pse? Domthon pretendosh që je një organizim pavarësisht se i fshehet, domethënë, pretendosh që qëllimi jot është prosperiteti i botës, ndriçimi i njerëzve, përfitimi nga njerëzit me dije, dhe të përdorësh të tilla simbolika tegra, domethënë ka një përplasje, ka një kontrast që se di, po besoj që është lufta mes dritës dhe errësirës, kuprendaj kuptoj. Po mirë, këto që i thon vetes janë renditur në anën e dritës. Pse qëndrojnë të fshehur këto? Kush e ka i natë dritën? Nuk janë vetë të fshehur, mo. Masonët sot janë deklaruar, po. Ka dhe në Shqipëri të tillë. Por po, se kuma nuk thot dot, po këto që dot. Këto që deklarohen nuk kanë as i peshë. Apo ti thua ata nuk janë? Mjeshtrat po flasin, mjeshtrat e 33 shkallë. Se di çam. Nuk e lëm, më mirë e lëm këtë bisedë se se di, besoj që është çështja e luftës mes dritës dhe errësirës. E kam mbyll me simbolikën e kravatës dhe mos e ngasmam atë. Kravata është kravata e bukur. Kravata mos më ikim të kravatë, kullasa të mbaroj lufta në Ukrainë. Isha dhe kam mbaruar që ka po ndahet, po do flasim pas pak. Monstera? Mbaj plus, ka për. Okej. E me që na fjala zonja zotëri, le të hyjmë direkt në tempon burko, pa tranzicion. Plaset pyetja e parë në ekran, le dio. E me qëra fjala, lufta Rai Ramsi, më pëlqeu kjo, e hoqa të treshin, se më pëlqeu ajo, rima, Rai Ramsi, e ke vështi shëri, rëshket me gojë gjinisht, kula, lufta Rai Ramsi, dhe ke vështi Rai Ramsi, pëlqeu shumë, Rai Ramsi, kush fiton? Le ta filloj me gjinisht, u ka përshimi se këtu keni debat me kullën, ti ke një pikpamje komplet tjetër, une e ka bërë të titull, në fakt ti mund të regosh paka shumë, cila është ndjesia jote tani që ka filluar thjesht kritika e reportazhit, pra kritika dhe akuza ndaj atij dokumentari. Po shoku pas të fillosh ti, Ledio ka gati pas akuzave që janë bërë në atë dokumentar zonja zotëri që ju e keni parë gjatë gjithë javës, ku kryesonte në fakt ajo e Agaçit. Akuza, si të thuash, kishte një lloj qendrimi të hapur të gazetarëve, të stafit të reportit, report quhet ai dokumentar, te Rai 3. Ku normalisht përveç shumë skandaleve që ai përmendte, fliste shumë dhe për Agaçin. E di që gjithçka ka nisur dhe është kundër Melonit, është lufta për politike, por Shqipëria në një mënyrë është dëm kolateral. Për sa na përket ne, do merrem me pjesën e Shqipërisë, të dihet lufta atje është e madhe dhe zgjedhjet europiane janë në Prag apo janë në 8-9 qershor. Për sa na përket ne, gjinish, ti si ke parë këtë histori? Edhe Ramsin e ke parë që është ashtu, ja shikoj Ramsin si ka reaguar para dy ditëve, duket Ledio ka gati, thjesht një gjë të vogël, ja shikojnë çka ka thënë. Një shtrën në emision, unë nuk komunikova me drejtorin e Rai 3-shit për t'i ankuar për ndonjë gjë që është punë e gazetarëve, por për t'i bërë me dije që një skandal i madh deontologjik dhe etik ka ndodhur pasi për mes ekranit shërbimit publik italian, ju shpërcjell të gjithë atyre që kanë ndjekur në Itali dhe Shqipëri, një gënjeshtër e pafalshme, kanë pasur në dorë përgjigjet e dhëna dhe nuk kanë publikuar asnjë nga ato dhe kanë thënë që nuk na janë përgjigjur. Sulmi nuk do kishte ndodhur nëse nuk do bëj fjalë për një barikadim politik në Itali, midis të majtës dhe djathtës, në pranë zgjedhjeve dhe goditja për paktin e bërë mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët është një goditje për qeverinë italiane, jo për qeverinë shqiptare. Po pra. Gjenish? Po i përgjigjem pyetjes në fillim, fiton Rama. Ti thua fiton Ramsi? Po, fiton Ramsi. Në fakt, gjitha ato gjërat që parashtroi Rama janë të sakta, përsa i përket arsyes pse doli ky regjistrim, pse u dha kjo kronikë. Me gjitha të për të larguar nga fitimtari, se jo gjithmonë fitimtari të regon të fortit, në më thonë, mund t'jesh përbal një kundështari fantazëm, ose inexistent dhe t'je fiton.
Ka shumë betejë të tilla që fitojnë pa filluar akoma. Dhe Rama ka gjitha gjasta sepse e para kjo ka ndodhur jashtë territorit të Shqipërisë. E dyta, me gjithë debatet që ka patur në mediat shqiptare, nuk është marrë njëri, mendoj unë, me disa pjesë të debatit të cilën ne interesojnë shqiptarëve. Kush janë për shumë? Çështja e Gaçit. Çështja e Gaçit nuk është hera parë, nuk është nevoja ta hapi një kanal italian problematikën e këtij personi. Dihen shpesh sepse në mediat shqiptare, sepse në mediat shqiptare, po, quhet Dona Gaçi. Sepse nuk ka të bëjë, unë nuk jam me atë domthonjë që sulmojmë se ka qenë avokat të disa njerëzve të këtu. Avokatët këtë punë kanë bërë njerëzit që kanë probleme me ligjin, nuk është ai problem. Sulmi. Po jo, është përdorur nga kriminalës zyrtare, po nuk ishte ai sulmi. Po okay, po merrem me ishte që ky ka ndikuar më vonë, pra, dakor, dakor. Duke përdorur fuqinë e tij. Dakor, unë po merrem ka ndikuar pastaj për të marrë sa të ashtu që ishte në Itali, për të sjellë tutje, për të nxjerr pastaj nga Bukur, për të luajë shpejt. Se do të ka qenë kjo, po çon si ka. Unë po merrem me pjesën që na intereson në shqiptar. Do të thënë mediat gjatë gjithë kohës, më duhet një këndvështrim origjinal. Okej. Këndvështrimi është mediat që mbrojnë qeverinë, ka thënë këtë gjë. Po. Edhe ti edhe mediat që sulmojnë qeverinë, ka thënë anën tjetër. Ne të tre këtu sot të mundohemi ta ngrëm pak nivelin e bisedës dhe të kuptojmë prapë për te pjesës militante. Njëri po dhe të tjerë kundër për këto argumente. Po mirë, çan, ja po bëj, ja po ngri një pyetje kështu si e bëndi bisedën. Për çfarë duhesh një avokat që duhet vinte nga emigracioni shqiptar? Nuk ishte avokatu? Shqipëri. Çfarë? Kjo ja qen avokati thjeshtë, ja pavarësisht kë ka pas klient. Për çfarë syje duhet vinte këtu? A nuk lejon kjo pyetje hapësirën për të ngritur pikë pyetje? Unë nuk dua të akuzoj asnjëri, po do të them diçka. Zotja Gaçi, po për Gaçin po qëndrojmë, sepse ajo është pjesa e rëndësishme. Nga Gaçi praktikisht. Gaçi është dëm lateral dhe ai. Tu sulmi është për Ramën dhe Meloni, e thot vetë Rama. Po Rama, unë thash në fillim të herës, jam dakord me mënyrën se si u qas Rama. Po pse mendon ti që fiton Ramsi? Pra futu direkt në temë. Sepse debati Çani krijon pikpyetje të cilat kanë bënë me shkeljen e ligjit. Dhe këtë debat nuk e zgjidh media, sado që ta mbrojnë disa njerëz Ramën dhe sado ta kundërshtojnë. Ky debat do një përgjigje ligjore. Dhe përgjigje ligjore këtu nuk ka. Sepse ai që duhet t'japi përgjigjen ligjore në rastin ton duhet të jetë Spaku. Spaku në Shqipëri heton dosjet politike, dosjet që çon politika. Më thuaj çfarë hetimesh ka bërë vet BKH-ja dhe Spaku, që të themi që me të vërtetë po funksionon. Pse sa herë Spaku bën ndonjë lëvizje të bujshme, më njëherë turren ambasadat e huaja tek Spaku. Pse? Pse për t'i dhënë mbështetje? Jo, sepse Spaku është një institucion që shantazhohet. Po mos shantazhohej, nuk kishte nevojë që sa herë promovon ose ka një akuzë, ngre një çështje të madhe Spaku, domethënë, dhe menjëherë turën ambasadorët, qoftë ambasada e Shtetit të Bashkuar, qoftë ambasadori i Bashkimit Evropian dhe dalin në mbështetje Spaku. Çfarë arsye? Më thuaj në cilin vend botës nuk sulmohen gjykata? Në cilin vend botës nuk sulmohen? Për çfarë duhet gjithë ky angazhim i madh? Sepse është institucion që akoma nuk ka krijuar qëndrueshmëri. Çfarë Spaku në këtë histori? Se nuk është se Spaku ka lidhje me këtë të rajtresh. Po sepse vetëm ai e jep përgjigjen çani. Mund ngrihen gjithë mediat e botës dhe të sulmojnë ty. Raj Treshi ka hedhë disa akuza i dashur. Ka hedhë akuza. Nuk është çështja që po luaj me moralin, po luaj me vizionin politik. Cilat janë akuzat pra? Akuzat janë këto pra. Që kryeministri i Shqipërisë ka njerëz nëpërmjet cilëve krijon kontakte dhe kryen aktivitete XYZ në Shqipëri. Kto mund të jenë fjasë komplet. Po unë ngrej pyetjen. Kur kryeministri i një vendi goditet nga një media që unë dua të them është prestigjioze, pavarësisht se mund të jetë, pavarësisht se akuza thashë media publike në Itali, po. A nuk është momenti që institucionet e drejtisë Shqipëri të hedhin një hap më, ta hetojnë. Fundi fare edhe të japin një përgjigje çfarë të keq që ka. Pse duhet të ndrojmë ne me që media akuzon dhe përgjigjet politika? Duhet përgjigjet drejtësia. Dhe drejtësia dhe unë këtu e kam, gjithë historinë këtu e kam Açani. Kush është problemi im kryesor me Spakun, pavarësisht vlerësimeve që kam sigurisht ka bërë disa hapa. Problemi i Spakut është ky i dashur. Do të thuash Spaku tani duhet të nisi një hetim duke marrë në të gjitha rastet, më jo vetëm për këto, të gjitha rastet. Flasim për këtë rast. Shikoj, ti mendon që është fushë Spakut kjo? Po patjetër, më kush do japi përgjigjen? Kur akuzon ti një ti e drejtues media më. Kur akuzon grenë akuz ndaj një personi politik, kush do japi përgjigjen? Do bëhet zallamahi nëpër media, disa media do dalin prapë disa kundër dhe historia ngel kështu? Jo, le të japi. Unë nuk po them për rastin e fjalë, po përgjithsisht po them. Spaku ka një problem të madh. Dhe kjo është rastet e përgjithësuara sepse nuk vendot gisht. Spaku ka një problem më madh. Standardi dyfish. Ajo që thash, mbështetja her pas heshme që bëjnë ambasadorët tregojnë që është një institucion i dobët akoma. Ne kur flasim për Spakun përmendim vetëm Dumanin, e kupton? E identifikojmë institucionin me një emër. Pse? Me një emër. Ku janë të tjerët? Dumani është një nga ato. Pra ti e lidhet shumë të rish. Dhe unë fabulë lidhem me Spakun. Po patjetër. Nuk e di se shkojnë mendja atje.
Ja se kontë kuptu nga kula, kula. Ty të shkomën dhe dhe spaku se mua s'pëtë shkuar. Fakt të gjinishit... Ta që unë do bëj debatin si arimi si pas me, nuk iki, nuk kam fare lidhe më të që tha gjinishit. Do t'jap shpjegimin tim. Po. Historia që... Për këtë po flasë? Po për këtë qështja. Do të gjatë, të ashtë do më gjësh 10 minuta, së do më dërpresësh. Se do të bëj një shpjegim të gjatë. 10 minuta, po nuk do më dërpresës se do t'jap një shpjegim të gjatë. Mirë, dhe pra se fillosht të gjibon së dërpresë, të bëjti shka unë? Pa tjetër. Dhe ke bezdi që pas të të jeshtë ti? Pa tjetër. Ky është moment i kullës, dhe rikëfejet titullin e ekranëve vjo. Ne kemi një histori të gjatë me Italinë që përplasjet politike të brëndshme në Itali kthehen dhe përplasjet politike të brëndshme në Shqipëri. Gjithmonë duke përmbyllur brenda çerek të vërtetash, gjysmë të vërtetash, të cilat pastaj interpretohen sipas fantazisë gjithkujt. Pra, në rastin konkret, jo vetëm që ka drejt kryeministri, por kjo është një histori e gjatë e nisur nga 97-a. Të kujtohet kur erdhi Romano Prodi në Vlorë? Po. 97-ën? Po. Atëherë, erdhi Romano Prodi në Vlorë, 97-ën, situata ishte ajo që ishte, në krah doli Zançaushi, dhe filloi lufta atje, që është ky kryeministri, që del me banditët, etj., sepse Zani në atë kohë nuk kupton të PS-n. Dhe njerëzit e Berishës Tiranë, furnizuan me që Prodi ishte i majtë, furnizuan të djathën, media dhe cilët e sulmonin Prodin, dhe u këthy kjo pastaj në një betej politike në Shqipëri, ajsa pastaj televizioni, një nga televizionet të tjetë, një nga emisionet më të rëndësishme, si me thënë fiksfare i kohës, bënde një emision duke u talur me Berishën, zhjithë një aktore, Ezio Greggio, që thoshtë e Strisha la Berisha, që ose të kujtojt. Qarë, jo, nuk pare i shok italianët? Oke, vim në 2002-shin. Fatos Nano, kryeministër në Shqipëri, i bëjnë ata një shkrim të La Repubblica dhe tek... Superplan. Të La Repubblica dhe tek gazeta Unita, që ishte gazeta e të majtës. Me që Fatos Nano ishte i majtë, por kështë filluar një super bashkëpunim me Berlusconi, mbylli skafet e tjerë tjerë, ata i nëzorën Fatos Nano, ky mafioze e tjerë tjerë. Nano i hodhin gjyqë. Dhe e fitoj gjyqën, dikush ishte avokati. Angel Agaci. A, Agaci, Don Agaci ishte avokati? Angel Agaci, i cili është një avokat shumë i mirë. Agaci, kjo sa i ri, po. Unë e kam njohër në të kohë nga Fatos Nano, që në të kohë kam misime të, fitoj gjyqën e Fatos Nanos dhe kjo soli më vonë, 2007, 2008, soli dhe mbylljen e shoqëri si kështë gazetën Unita dhe hapur një shoqëri tjetër se kjo ishte gazetë partije. Dhe nga duke se fitoj shumë para atje. 350.000. 350.000 apo 350.000? 350.000. Dhe gazetën Unita në atë ko, gazetën Unita në Italia ka pas themeluar komunisti Antonio Gramsci që ishte me origjinë erbresh. Unë kam qenë një takim... Unë kam qenë një takim në rezidencën e ambasadorit italian të kohës me Fatos Nanon, kur e i erdi kërkoj që Zotin Nanon të gjendë një marveshje që pagesat bëjt del nga dalë, sepse gazeta ishte në vështërsi, po falimenton dhe kërkojnë falje, se ata kanë qenë të mashtruar e tjere tjere, dhe kjo ka histori. Vi më vonë, 2009, një lirë meta hyrë në qeveri me Sali Berishën. Po, në atë kohë në Itali ishte në pushtet Berlusconi, mediat e majta, po për përdorim politik, kështë një skandal atje që mënyrën se si ratë qeveria atje, dhe ishte një personaj që ishte afër Franco Fratinit, meda ishte ministri jashtëm, shkon atje, dhe i përgjohi që i Walter La Vitola, u dënu për ca gjera që s'këshin bënë me politikën, dhe këta fusin përgjim dhe qeshtin me mënyrën si fliste meta dhe sokol dërvishë italishtë, se nuk e flisin dhe këshin zjerë me këshu me video registrim. Nuk e disë si ka shku, më duket se dhe në atë kohë hap një gjyqë, nuk e kam pyt kur metën për këtë gjë, për mbaj mund rastin konkret. Vim më vonë, bje e famshmja qeveri Prodi, një grupë senatorë shërëzojnë qeveri në senat, dhe vjen qeveria Berlusconi. E majta bashkë me prokurorët akuzojnë që Berlusconi pagoj këtë grupë senatorës 3 milion euro, që morën legët dhe që rëzojnë qeverin, dhe disa vite më vonë, ky ishë senatori Sergio De Gregorio, arrestohet nga Guardia e Financa etj. Ky ka qenë kryetari Komisionit të Mbrojtjes të Italisë, senatit, dhe kryetari delegacionit në Bruxelles. Ka qenë një nga njerëzit që suportojnë të antarësimin e Shqipërisë në NATO në atë kohë. Për arsye politike me që kshërën qeveria e majtë, pjesa e prokurorëve të majtë në Itali, i vjet mbrapa, ashtu e qep dhe fut në burgë. Në këto një 4 vjet më vonë të shqipë, kur arrestohet pra për një gjithë tjetër kjo dhe lirohet, kuptohet se është lirë, por bëhet arresti, del që kjo fliste me mua në telefon, dërkoj që s'ka asë një telefonat me mua, kjo fliste me dikë dhe i thoshe që ishën kontakt me mua, dhe më zjerën mua dhe të kujtohet para 4 vite që usullën këta mediat pro qeveris të që më sakatoni. Për një gjithë, unë është e vetë një gjithë që si amarë në herë një dëntime, se ti e di njef herët, unë po u mora me dishkata, them dhe hapur me shumë. Po unë plerash, po unë sumora, as një dit dhe lash këtu
se e kuptova që ishte luftë e brendshme politike. E majta që ishte në pushtet 5 stele me gazetat dhe ty. As nuk reagove fare më zonë. Jo, një reagim vogël, po këta që ishin në politike majta, goditën këta kykshe që në dja, thua këmorën, loj politike vazhdoj. Një vit më vonë, bie qeveria 5 stele, krye prokurori i kohës të spakut italist antimafia, si sot është senatori 5 stele, godet në përmjet këti prokurori që delë aty graterit, dhe arreston një grup njerëzish ku godet kryesisht Lorenzo Cezën, që ishte një senator që ka qenë nga është edhe sot senator nga Partia e Kazinit, i cili kishte rrëzuar qeverinë e Tmajtës dhe kishte sjellë qeverinë Draghi. Vetëm ta italianët bën art të tillë në politikë. Dhe kishte sjellë qeverinë Draghi. Zullumet më të bukura në botë bën italianët, nuk ka fjalë. Dhe aty kapin ca njerëz në përgjime në Kalabri që s'kishin fare lidhje me Shiflin, flisnin për gjëra. Që flisnin për gjëra komplet tjera dhe ai thotë në tavolinë aty, thotë para një flisnin që ishin një lozhë masonike në Hungari që nuk ekzistonte atje, po që thonin që këta po përgatisin një grushteti etj. Dhe thonë që këta me këto prallat do pastronin legët dhe do ndërtonin kullat më dhaja në Tiranë, se në Tiranë... Po se nuk ka ndodhur? Po prit pra ta shpjegojnë gjare, prit se... Ama të thash mos me prit. Kjo është prit tani. Dhe jo vetëm prit tani, jo vetëm që s'kështë ndodhur, prokurori tani Grateri, ky që jep intervjistën, një nga ta që jep intervjistën aty, arreston dhe bashkëpunëtorin e vetë më të ngushtë ishte po nga Kalabria, i cili ka gruan shqiptare, doktor e shmjek, e cila më ka ndihmuar shumë në çështje mjekësie në përhalle që kam pasur të disa njerëzve të mi, dhe arreston të bashkëpunëtorin e vetë për 30 vjetësh, oficer guardiet financës, arreston gruan e ti këtë shqiptare në rreshpje dhe djalin në rreshpje, djalin Shqipëri ishte shisheverë, për të kuptuar. Dhe në muhabet e sipër, ky lavdroj me shok të vetë, pashtu, thoshtë se unë një kryetarin bashkisë Tiranës e këta, Velia i Mendragetën, ky oficer i guardi e financës ky që arrestu, dhe 30 vjetë bashkëpunëtori me afërti i Graterit. Se unë një Ilir Kullën, dhe do vija i me presidentin Shqipëri dhe unë do të qojtë takoj prokurorin atë. Italian këta që thonë këshu. Italian që flasin me njërë tjetën, s'ka asë një shtu. Kura qërë perlash, mo aman. Flas kjo atje, prap media tu, dhe prap më zirin mua, më zirin Velia, më zirin shtu dhe... Kësa radhe, ata që një pjesë atyre musulmoni, një pjesë atyre më mbronin, dhe unë prapë kalojnë heshtje, sepse duke ditur që kjo është luftë e brëndshme atje. Vinë në rastin konkret, Shoku Edi për të Majtët në Itali, se ki parasyshe, Majtë është në opozitë. Shoku Edi e ki fanë Baramësin? Po, se ata e thonë Shoku Edi, është zëvëndës presidenti internacionale socialiste, pra është lideri, shudhejse. Po, po qartë. Dhe ata e ndjenë vetën të trahtuar, sepse ky i ka dhënë një ndim përveç që është bërë shok me këtë fashisten, se ata Meloni e qënë fashiste, dhe më thëmë Meloni për të Majtët në Italië duhet varë litarë si Mussolini, vetëm se është e partijës vetë, kuptë? Qarë, qarë. Se ata kanë galu nga 2%, kanë galu në 20% dhe në bas 80 vjetë është kanë arë në pushtet, që ta kuptojnë njërzit për që flasin. Shoku Edi është trahtar dhe ka trathut Majtën, dhe po mbështet Melonin, dhe ku po e mbështet Melonin, tek argumenti më i forti ardhjes pushtet djathës në Itali, të çështja e emigrantëve. Dhe pasi e panë me xhelozie, sulmuan vjetë për pushimin e tjere tjetë, unë morëm me kontratën, dhe unë ka marë pak informacion si është puna e kërë gazetarë. Erdhëm të kontrata. Ata kanë ardhur këtu, prej disa muajsh, kam patur bashkëpunëtor gazetar, një gazetar nga Shqipëria që është shoku jonë, usdoja për mëndemrin, po ata kanë shkruar aty, është një gazetar që është Euronews-i, dhe i kam pas objektivat qarta se ku do godasin. Dhe qëfar thonë? Kanë qerek vërtetësh ku në njerë thonë dhe broçkula zero. Për mëndin agacin dhe thonë që e fusin tek marvesha e pranimit të burgosurë. Marvesha e pranimit të burgosurë ka filluat negociot me Italinë që nga qeveria Fatosnaus pare 20 vjetësh. Dhe është një gjë shumë normale që shumë shqiptarë duan të vinë të vujnë këtu. Për atë punë u bëj burgu i famshëm i Peqinit që përmend te Grateri. Që cilin njerëzit që të vuan e këtu. Se që lidhje ka Engjëll Agaçi me këtë histori, unë nuk e kuptoj. Vim të argumenti tjetër. Përmend ai aty thot... Artur Sheon. Jo, këtë ishë oficerin e policisë. Artur Sheon që jep 30.000 që i fakt 30.000. Jo, ta shpikoj për Ardian Zaganin. Zagani është një ishë oficer policie. I ndershëm. A i që akuzoj që denoncoj Samir Tahirin? A i kishte luft, a i denoncoj Samir Tahirin, ata për akmarë e morën e futën burë. A i shë nazil politik? Zagani shkoj nazil politik, kanë zjerë ato faktet e vetë atje, ka bërë luftën e vetë, ka qenë në drejtën e vetë, sepse oficer policie. Me gjitha të, a i sot është nazil politik, në shikon, që fëse në shikon të përshëndesim, dhe është një gjërë cila ka ndodhur para 10 vjetësh,
Ai ka fituar drejtën e azilit politik. Nëse mos u futem në detaj. Ministri i Brendshëm i Kosovës shkoi në Burg, drejtorët e policisë kosovare. Rrezon komplet atë raportin valla. Prit komplet pra prit ta mbaroj. Drejtorët e policisë kanë shkuar në Burg, gjithë ata drejtorët e policisë që flitën, janë në Burg, sot që flasim. Ministri bëri Burgun, mos gaboj tash është me detyrim paraqitje ka një masë arresti etj, dhe është në hetim për çështje të tjera. Vim tek Lisi. Lisi në Shqipëri ka qenë. Po, Lizi në Shqipëri ka qenë 197. Lizi pra tha që se dit, ka qenë një... Një i generali guardia e finansës, ta shpjegoj. Ka qenë 194 në Shqipëri, ka qenë fillim vlorë si kapiten. Në 97 këtu ka qenë në detyrën e nën kolonelit, dhe në qofse të kujtohet ty atëherë, ka qenë ai misioni i doganave Shqipëri me Natalina Çehën, që kishin një mision guardia e finansës. Këtë mision e drejton dhe ky, Lizi, Fabricio Lizi, i cili pasaj nga nën kolonel, bëhet kolonel, dhe është një njeri që u përplas hapur me Natalina Çehën. Shqipëri Natalina Çeha iku duke akuzuar Anastasa Angelin. Edhe nanon duke të akuzon dhe nanon ajo? E ajo akuzoj dhe nanon u bëj një katrahur atje. Bëj katrahur atje, po. Dhe Lizi u këthy pas i mbaroj misioni e tjerë dhe u shkoj në Itali, u bë kolonel dhe një moment saktuar para disa vitesh, mos gaboj, ka qenë për një 2-3 vjet, ka qenë drejtori i zyrës e Interpol Romus, që është një zyrë e cila ka vetë mënyrën dhe fuqinë të identifikoj ty si problematiku që e, sepse aty punojnë gjitha të njerëz, është administratë e madhe, dhe ka dhe atë mënyrën për të dërguar ty këtë oficer special atje, si drejtori Interpol Tiranës, pra bëj punë vetë dërgoj në një ambasadë këtë, atë, por nuk ka fuqi ekstra territoriale të bëj veprimet të tila, sepse si ale ligji. Tani, në një shoqat, ku nuk është vetëm Lizi, po janë edhe ca të tjerë, ka një veprim që një familje, disa familje nga Vlora, ku është dhe familje Artur Shehët, që janë gjithë nga Vlora këta, i kanë dhënë kësaj shoqate, për zhvillim ashtu, i kanë dhënë këtë territorin në zhvillim. Deri tani, nga pikpamja ligjore, aty nuk ka asnjë shkelje ligjit. Ka një çështje morale, si mundet që një zyrtar i lartë, kaq i lartë italian, të ketë pasur bashkëpunim me një njeri i cili ka pasur probleme me... Se këmë duke të dokumentarë. Para dha intervistën se ndoqja, si mundet të ketë këtë gjë. Por aty, qa i thot aji? A i thot se ti i thot Lizit, që edhe general ke pas bashkëpunim edhe me Luigi Bizignani, thot që shefi masonerist italist dhe lobisti më i madh. Luigi Bizignani është dhe miku imë, çan para 6 muajsh e kisha këtu për drek shtëpi. Po edhe? Edhe këtë pra ja bën me supozim se ti thot, opa, ky që ishte mason. Se jo më është gazetar, është njëri me shumë influencë. Po ishte shefi masonëve. Po atë i thon ata po të mos. Ka dhe gazetar mason. Dhe po thën, dhe Luigi Bizignani ka qenë miku më i ngushtë i Berlusconit për ta kuptuar. Njëri me shumë influencë, njëri i një kulture shumë të madhe dhe i thot, se ti i thot Lizit, ke edhe këtë lidhje i thot. Dhe lidh fare që s'ka lidhje fare Shqipëria, s'ka lidhje, ka vetëm fantazia e smur mund ta çojë aty. Vim pastaj tek çështja Beketi. Çështjen Beketi ne e dim shumë mirë se si është. Beketi ka pas marrë të drejtën të bënde një hidrocentral në Vjos, hidrocentrali nuk u bëkur, shkoj në gjyq me Deutsche Bankën, shkoj në gjyq me Enelin, fitoj gjyqin, fitoj leket, me ato leket e mdha, erdi dhe bërë një televizion Shqipëri, dhe vazhdoj gjyqit. Ndërkohë, Shqipëria kështë problemet e veta, dhe kuptohet që shteti italian ishte shumë i shqetësuar për prezencën e Beketit tu, për humjen e lekës e shtu, dhe fillon një luftë politike. Në një krah, kur qeveria që erdhi në pushtet 2013-2014, vazhdon përplasjen me Beketin për çështjen e hidrocentralit në Vjos, pasi qeveria nuk laqet ndër të. 30 milionë euro që ka që. Jo, ajo është për tjetër gjë. Dhe kur iku që filloi ky hetim etj, dhe për paradoks, këtë hetim e ka filluar prokurori Adriatik Lalla, nuk ka lidhje Edi Rama. Adriatik Lalla është në Itali sot. Dhe qartë. Dhe tani marrin Francesco Beketin, i cili ka fituar një gjyq për çështjen e televizionit, i cili nuk ka lidhje gjyqi për çështjen e televizionit me problemin e hidrocentralit, sepse Beketi gjyqin që ka pas me Deutsche Bankën dhe me Enelin e ka pas për hidrocentralin që nuk u bë kur, dhe e lidhin me këtë gjë. Dhe tani ata kanë marrë një 20 vërteta të vogla, fabula po. I kanë përzier, i kanë futur në një fantazi të madhe, ku në fund i kanë futur për çu. Ti rrezon komplet ulla për për qershi në tort i kanë futur në fund edhe çështjen e Olsi Ramës, e cila mos gaboj është një çështje para 12 vjetëve ku këtu kanë shkuar njerëzit në Burg e kanë dalë nga Burgu që nga ajo kohë etj. I fuzin dhe një intervistë me doktorin e shkret që është e shpia, që bën arrest shpia pa pas akoma akuzë, kjo është historin vete, pas të që duhet shkojmë të asjarën, dhe i fusin një mishmash që ri përsëri si një histori që ka fillu, nga 97-a, e deri tani, sa her ka në luftë atje, i fusin një këshu bën një dy
fantazi të tilla, mafia albaneze, mafia albaneze, mafia shqiptare, mafia shqiptare. Dhe herë është pushtet njëri e ha njëri, herë është pushtet tjetër e ha tjetër, herë pushtet tjetër dhe ne karramohemi me njëri tjetrin si budalleqe jemi. Okej, mbaro me kush? Kjo është historia. Është një sekond tani, një sekond gjithë. Jo, pra, një sekond. Një do vite ty. Pra ti kulla thua, i gjithi është një fiasko e papar thua ti si dokument. Dhe do ta shohësh. Po nga do e shohim? Kush? Do ta shohësh se do vi kohë. Unë e di këta do t'i hedhin gjyq. Engjëlli do t'i hedhin gjyq, ka për të marrë legë. Do zgjasë ajo punë sa kohë, sepse ki parasysh Rai 3 është komplet i majt atje. Është kanali i majt, po. Ky që është gazetari Ranuçi, ky nuk e ka problem, se ky ka hapë një 300 gjyqi, gjyqin e fundit me shqiptare ka pas me Iglitarin, nëse të kujtohet për një 2 vjetësh. Jo, se më. Bërin gjë kundër Iglitarit, futi Gentin vllajin e Iglitarit, si thoshte ka qenë konsul Stambolle nga këtë histori. Dhe kështu vazhdon, se kjo është Italia. Ne nuk kemi pse habitemi që bëhet një reportazh. I vetmi gabim që ka bërë Rama është që i ka marrë shumë seriozisht, se këta nuk janë për të marrë seriozisht. Po ç'a ka pra, ja një sekond gjinish, pa para se të pyes ty. Ledjo, se ç'a do ai? Një sekond, një sekond. Tyre do jam lekët, tyre do japim lekët e taksa paguzve italiane për emigrantët, ta janë hajdutë dhe mafiosët. Pra kjo është fabula, u. Dhe këta fatikisht nuk janë thua ti. Po ç'lidhe kanë këto fakte? Nëse janë kanë gjëra të tjera, valla ka sa dush, por këta merren me fantazi, me filma ndajër të shkart. Po gjinish për ta mbyllur. Un vazhdoj të qëndroj nuk me rastin fare në fjalë, un vazhdoj të qëndroj histori, thashë gjinish, edhe ti mendon njësoj si Kulla, un mendon se fiton thash. Po çështja, un nuk mendoj si Kulla në këtë pikpamje, që gjithë analizë, Kulla është njohur shumë i mirë italisë, kjo dihet domethënë. Po Kulla e trajton marrëdhënien thjesht sikur gjithçka shkon në vaj, domethënë. Po në fakt Kulla harron që në fillim viteve, meqense filloi nga viti 90 në Shqipëri, nuk kemi më pra. Jo, po tregoj diçka tjetër. Prezencën e mafjes, mo. Shqipëri. E ke qenë fillim viteve 90, Antena Sud e Sicilis, që ka qenë drejtuar nga pas pronar një nga krerët e mafjes, erdi hapi midis tjera dhe media në Shqipëri. Dhe madje edhe një nga drejtorët e... Ne, se unë dhe Çani kemi punu të ajo media, po s'ke edhe kjo gjithë s'është e vërtet. Si s'është e vërtet, si s'është e vërtet. Jo më të gazetën shqiptarë. Si s'është e vërtet, a ishe pronar një drejtusë? A ishe... Pronari është akuzuar, ka bërë dhe burg, por në fund fare në gjykatë lartë e marr pafajësi se Italia është kështu dhe çan çon San Filippo deri sa vi. Po prapë jemi në tani, nëse San Filippo. Po prapë kjo, se unë kam jetuar në Katania, ishte nga Katania. Prapë kjo është histori thashë themesh, po të më edhe aty. Do të thoni burg me thashë themë. Do të thon, po edhe bën shumë burg. Më rënd. Po bën shumë burg. Berlusconi shkret kur ka vdekur kishte 30 gjyqe pa mbyll. Ilir, ti mendon që mafia italiane nuk pastron para të pistën në Shqipëri? Shiko gjinisht, un po të kem para për të pastruar, nuk viti pastor në Shqipëri, se bëhet pistë, shkoj pastrojnë Dubai, valla, shkoj pastrojnë Amerikë. Po kush do të pastrojë Shqipërinë? Kush është bërë pistë në Shqipëri, që ka pastruar 30 vjet para? Kush është bërë pistë? Po nga Shqipëria bëhet pistë për të gjithë të propagandë që kemi ne. Pse do të ashtu? Nga Shqipëria bëhet pistë, valla, nuk është kështu. Shqipëria është perë, nuk është bërë askush pistë. Në pastrimin e parave në Shqipëri fare që kanë dalë. Po. Kanë dalë pra skandale, pra kulla po thotë pra që në Shqipëri fatikisht bëhet pistë. Pse italianët që duan të pastrojnë para, mafia që thua ti. Por kulla thotë në Shqipëri bësh pistë, po un po them po të bëj pyetjen tjetër. Kush është bërë pistë në Shqipëri? Bësh pistë nga propaganda. Nxirni emrin. Lizi, generali Lizi. Bësh pistë nga propaganda. Se di ti Lizi u arrestu para 2 vjetësh për mashtrim me një kompani, po që s'kish lidhje fare me Shqipërinë. Ja futën atë, kupton? Se përzin këta është goditur këtu, ka bërë aty fantazi, gjithçka fantazi. Po çfarë, o kulla, edhe atje është gjuhëtisht trikash e papamë? Atje kur janë zgjedhjet, atje është shumë e papamë. Ishin zgjedhjet në Sardenja tani. Që u bën zgjedhjet në Sardenja. Po pse në Sardenja? Për çfarë u bën? U bën zgjedhje rajonale në Sardenja. Ish guvernatori i Sardenjës, pra ish kryetari i rajonit, humbi zgjedhjet dhe ishte ngarë, ishte djathës. Del një media në Itali dhe thotë që ish guvernatori ka marrë një titull honoris causa tek Universiteti Mjekësor i Tiranës, dhe ja fusin bend gjatë shkret profesorit. Ndërkohë që ai atë se kishte marrë, sepse ky një profesor i cili ka punuar në Shqipëri, ai profesor gjithashtu është miku im. Dhe është edhe ai është nga Sardenja dhe ky është i djathtë afër Melonit dhe këtyre dhe ky ja ka favorizuar që ta bën. E mbushën mediat. Mbaruan, humbi zgjedhjet ai. S'merr kush më. Ndërkohë Baltangelët, Lumingelët gjam pak me Shqipërinë kjo pjesa apo jo? Shumë. Ah, okay. Jo kot me pjesë. Shumë gjam me Shqipërinë. Ne kemi imituar komplet. Tallaxhar. Tallaxhar dhe jo. Tallaxhar. Ke në Bazilikata. Në fakt italianët janë tallaxhar pa fat. Ke në Bazilikata që është mbi Taranto aty në Bazilikata. Ishte vllai i Pitelës që ishte eurodeputet. Pitela i majt mik i Shqipërisë të tjerë. Ishte guvernator i rajonit. I fusin burgat e me thashë themi. E shkarkojnë. Tashi
E shkarkojnë e mbanja 3 muaj në arrest ashtu, bëhen zgjedhjet e reja, humba jeto, bëhen tash, ishte tani kandidat me Rencin tash. Aha. Dhe për shkak të tij, sepse ai u hakmor për këtë gjë, pikërisht se futën burg, tani e majta në Bazilikata para një jave, e humbi thellë rajonin e Bazilikatës sepse Pitela mori votat e majta, pikërisht se i bën gjë të tillë dhe i kaloi këtë matan. Kur bë kjo gjë, media të Shqipërisë. Pitela shoku ta ulën ballës. Ne duhet ta heqim dorë nga kjo histori, duhet kemi pak respekt për veten, kupton se jemi këtu që sharak. Domethënë të hysh dhe të fusësh emrat të gjithë neve që kemi një publik në gjuhën italiane të cilët zon gjëra që çuditësh që shkryesh nga të qeshura. Pra këtu s'është gjëfarë thua ti, atje është një tallaxhare pa parë. Tallaxhare pa parë, më por. Dallaveret pa para. Pa para, më por. Po mirë, o kullat bëri një pyetje unë. Kam unë 20 vjet përpara kur u lirun Simonat, po do ta them kur të mbosh atë. Edhe nxjerrë. Po nxjerrin mua me foto me atë Rafintliun, me atë generalin që vran në Irak atje. Ëh. Edhe pastaj merrin gjithë. Ç'a do ky jo është si Kalipar. Me kaliparin e shkret. Dhe gjithë ta, ç'a do ky jo po si, jo po qysh, jo po tek. Unë i shkreti kam atë që të kam thonë flas me heshtje dhe fantazia pa fund, pa fund, pa fund, pa fund. Çfarë them? Po është e burgë na e dëgjoj, po. Po problemi është se unë kam jetuar kam 30 vjet jetës time që jetoj në dy gjuhë, kupton? Edhe natën ëndrrat i shoh dy gjuhë. Jam kurioz për një gjë kulla. Edhe Meloni tani që është kryeministri që erdhi në pushtet që ka mazhorancën në Itali etj etj. Drejtësia atje, drejtësia, domethënë kur prokurorët janë më shumë kundër Melonit. Majtas. Majtas. Ma dje, e majta është ndarë në të majtë ekstreme, që jam me 5 stelit, thash pra kërë prokuror është bo la detyrën e kërë prokuror, dhe u bo senator. Tani më kërë që është ashtë. Dhe kërë prokurori, senatori kujtë, të majtës? I lëvizis pesuje. A, pesuje, po. Ndërko, atje është e majta demokratike, ma dje, para 3-4 vite është pati një skandal të madhë, sepse ishën mbyllur vetë prokurorët një lojë masonike në Romë, dhe bënin emërimet e njëri tjetër në basë partive së si janë. Italia është të mërshme nga këpi pame, është një makineri këshu prese e frikshme. Si ato makinat e mishit. Por ka një gjë, që institucionet janë të forta. Shku që ta shetemet... Qa do që ndohë thua ti institucionet? Ta shetemet nëse nuk përkrejen, nëse nuk përkthejen në akte në gjëra, nuk shtu dhe më të... Ja ku erdi, ja ku erdi. Por institucionet janë të forta. Përkthejen në akte, ku shë përkthejen në akte? Drejtësia. Ka që sistem. Por ama drejtësia në Itali zgjat 20-30 vjet, domethënë. Por drejtësia në Itali shkoi sa dojmë, ne po themi për drejtësinë shkon sepse po flasim për personalitetin shqiptar. Ne shkoi vdiq ishte 3 herë kryeminist gjithë jetën. Po flasim për Shqipërinë. Në politikë dhe në biznes, për Shqipërinë thua ti ky dokumentar në Shqipëri nuk ka asnjë efekt elektoral në zgjedhjet që vijnë pas një viti. E para njëherë shohim kur do bëhen zgjedhjet. Pas një viti pa prill. Po, dhe e dyta nëse opozita në Shqipëri me 1001 gjëra që mund të ketë ndaj qeverisë ka ngelur të shofi rajin për t'i bërë opozitën Ramës, mirë opozitën për Halli që kanë. Kjo është e vërtet. Edhe një gjë fundit fare, o kulla, me që ti e një... Si shpegohet, më, ka që tallaxhare janë ata dallavere italianë, të lezesëm shumë, mua bëjmë për të qeshur, po me sa duket ata vetë vojnë me njëri tjetën që se kanë halle. Po. Merën me gjithë këtë, do më thëmë, bëjnë zalamaj, ka të parë, po ndërko, se kanë unë bukur shien magjike të ushqimit. Vazhdojnë të gatuajnë po aq mirë. Italianët kanë një shprehje shumë bukur. Ma thuajnë italisht. U potere me gjo do futere, të thash siciliane. Ma tha me dialekt siciliane edhe njerë. Il potere me lio del fotere. Je po thuajnë me dialekt siciliane. U potere me gjo do futere. U potere dhe me gjo futere. Që do thotë pushteti është më mirë se me bo seks. Pra gjithë ka ka luft për pushtet. Mi pa po, ndërkos, si ka mundësi që vazhdojnë të jenë akoma top kur gatuajnë, po të themë. Sepse pastaj këto gjëra i lënë më një anë, do të vazhdojnë jeta, do bëjnë pushime, do hanë mirë, do vishën mirë, do bëjnë, është gjithçka teatr. Prandaj është vend i bukur shumë, janë njerëz pa parë. Është teatri pa parë, ë kulla. Po, është teatr. Po ndërkohë ka dhe njerëz që vuajnë shumë, ë. Po sigurisht që ka njerëz që vuajnë. Që vuajnë burgje, po ata të elitës po flas. Momenti që futet ajo. Ka njerëz që masakrohen, kam unë një mik që ka bër 17 vite burg për asgjë. Ka dalë nga burgu, sot është një njeri normal e tjere. Si për asgjë, po, tani kosë e kanë futur. Asgjë, ishte vetëm kushëri i dikujt. Po talë është? Jo, stalë, më është publika jo që e tjere. Në një vënd demokratik si Italia? Po, ma dje, ke një rast më të rëndë, kur u vra Borsellino, në zorën këta 2-3 penduar, mund të shkosh të shosh, që është në 2-3 penduar falso, për hetimin e partë Borsellinos, dhe u dënu një 20 veta me burgimet përjetëshme. Nja 15 vjetë më vonë, del Gaspar Spatuca, që kështë qena ishë kështë vënë bombën, edhe thotë, shiko, thotë, a jetimi parë është këtë, thotë, se vrasin e kemi bënë, thotë, edhe vrasin dhe këto bombat Firenze dhe Milano, i nxjerrin gjithë ata nga burgu, fletë ky,
dhe dënon njerëz komplet tjerë me burgime të përjetshme. Ndërkohë që ai drejtuesi i policisë kohës, ish kuestori La Barbera në Palermo, që ishte marrë me këtë hetim kishte vdek. Prokurorët kishin dalë në pension e ca tjerë kishin vdek. Dhe ata që bën burgun, dolën nga burgu mas 15-17 vjetës, e ishte morën lekët, edhe për ndërkohë burgun e bën edhe u akuzun me një akuzë si që ishte terrorizmi ndaj Borsellinit. Po gjenisht, tani, më fani, si shpërkonti që Meloni nuk ka reaguar Meloni akoma? E disa akuza ka këshu Meloni, deri ditën e zgjedhjeve europiane për ditë akuzat të këtu? Kështu që spjerdhe, e thua. Ore, nuk diskutohet që ajo që tha Rama është korrekte, si përfajsisht paktën. Që atje ka një luftë politike të brëndshme si çdo vend botës, dhe ato kanë gjetë mënyrën për ta goditur Melonin. Nuk është, madje unë do, po të isha në vendin e Ramës, nuk do isha përgjigj fare. Po unë nuk e kam aty çështë më. Ju vazhdoni me historinë dhe gjithë histori që bëri Iliri si njohës i mirë i Italisë, duke sigur Italia është parajsa e paqes botës. Italia ka prodhuar mafinë e botës. Italia i ka mësuar botës çfarë është korrupsioni. Italia i ka mësuar botës çfarë janë organizatat kriminale. Italia i ka treguar botës se çfarë është krimi i organizuar. Dhe nëse ti mendon që çdo gjë në Itali që ka, okay, sepse kshu është sistemi, ato ashtu e kanë sistemin e drejtësisë dhe ne duhet heshtim, është gabim. Sepse një media gjermane e bëri skandalin për një senator dhe vun lëvizje gjithë drejtësinë shqiptare. Nuk e kam për rastin fjalë, domethënë. Unë kam këtu në këtë pjesë. Ne jemi dy vende shumë afër njëri tjetrit. Pjesa mafia e parë që ka hyrë në Shqipëri ose që ushqeu trafiku në Shqipëri ose aktivitetin e paligjshëm në Shqipëri ka qenë pjesë e Italisë. Po s'është normale. Jo sigurisht, po sigurisht, kjo nuk do të thotë që të penalizosh një shtet, apo ne po flasim për fenomenin. Po thua është këtu në Shqipëri që shitet metri katror 12.000 euro. Jo, nuk ka pastrim parash, kjo nuk shkon. Dhe që thuash, ë? 5.000 ka vajt. Më shumë çani, janë çmime të vjetra ato që keti. 7, 8 edhe më shumë tjetër. Kush i blen? A ka pastrim? Ure, a ka pastrim parash këtë vend apo jo? Kush e bën? Kush e bën pastrimin e parave, mor? Ti e quan pastrim, po njerëz që merren me ekonomi më kanë thënë që nuk bëhet fjalë për pastrim, vëlla. Pastrimi është kur parat, dikush që i ka fituar në mënyrë kriminale, i kthen, i futet në investon dhe i kthen. Po. Po pastrim. Kam përshtypjen se kjo është shumë e vështirë për të bërë. Po, ato janë mjeshtra për ta bërë këtë punë. Kam përshtypjen se është shumë e vështirë, cikël shumë e vështirë ai. Çani. Është një mënyrë ndërtimi, ndërtimi është lavatriçja, ndërtim, po janë kanë specialist. Ndërtimi është lavatriçja më e madhe pastrimi i parave. Ora e Ramsit dhe këtë që ta mbyllim këtë histori se kemi kohë. Ramsi dhe të gjithë tyre që marr këta. Nuk i bën asgjë. Jo, i kanë rënë kotë qafë thotë. Ky tipi raport. Ora do mbaroj edhe një herë pra, edhe një herë këtë po them. Atje ka luftë politike dhe ndodhi gjithë ajo. Historia këtë përgjigje edhe një herë, këtë përgjigje nuk e merr dot nga mua as nga Iliri. Le të bëjmë sa dush në teatr këtu. Këtë përgjigje jep drejtësia dhe un po them diçka. Ta e nisa që në fillim të herës me drejtësinë dhe ju vazhdoni ta bëni bisedën, domethënë kush fiton njerëz. Po kjo është historia. Se drejtësia në Itali jo është Shqipëri, Shqipëri sepse kemi, ore flitet për ore zotri. Ai ore flitet për o prof, për sekretarin, flitet për sekretarin e kryeministrisë. Sekretari i kryeministrisë do të padisë në Itali moraj më punë. Nuk do të bënisë shapo. Nuk do. Ore mua. Itali do padisë. Edhe një herë, thash edhe një herë, nuk merren fare me këtë çështje. U merren me fenomenin një dhe një minutë. Dhe personazhi për një nga personazhet për cilën fritën, Doni, që e ke qenë ti thua Don Nagaçi. Jo, ka që e thon Saliu do ka mbetur ajo Don Naga. Dhe thot me dialekt si kulla. Dhe përshëndesin Bile sepse prezumohet pavajësia, pavarësisht gjërave që bisedojmë, ne nuk flasim për emra. Por ai është një emër që edhe në mediat shqiptare gjithmonë ka qenë shqetësim. Ndikimi i tij te Vettingu, ndikimi i tij te Spaku, nuk është hera parë domthonjë që flitet për tilla gjëra. Dhe un po them këtë, çani, vazhdo të qëndroj. Nuk e zgjidhim dot çështjen duke hyrë në debate mediatike. Çështja është shumë e thjeshtë. Çështja është shumë e thjeshtë. Barazia përpara ligjit është garant i shtetit të drejtës, ndërsa Spaku ka filluar ta përkthej garancinë e shtetit të drejtës duke thënë që po akuzoi të fusë njerëz në burg. Nuk është e vërtetë. Edhe në diktaturë futen njerëz në burg. Garancia e shtetit të drejtës është barazia para ligjit. Jo të fusësh njerëz në burg, nuk është ajo arritja. Jam i qartë. Radio. Got some fire.